Në Tiranë, kryeministria Edi Rama deklaroi në parlament se ishte indinjuar për akuzat ndaj ish drejtuesve të UÇK-s dhe se ishte në krah të gjithë atyre që luftuan për lirinë e Kosovës. Ai kushtoi një fjalim të posaçëm akuzave ndaj ish komandantëve të UÇK-s duke theksuar se ata e bën historinë e Kosovës, ndërsa Serbia shkaktoi atje mijëra viktima të vrarë të plagosur dhe 1 milion banor të shpëngulur. Për tej kësaj tërkuze të një gjyqësie eksperimentale ndërkombëtare, ata janë vendosur në anën e drejtë historisë dhe kanë bërë historinë vetë, duke i dhënë asaj pandryshueshmërinë e mundshme në jetë tjetëve, si histori e çlirimit të asaj pjese të pandashme të kombit shqiptar që quhet Kosovë. Kryeministri Rama tha se Kosova ishte viktima e agresionit serb dhe vuajti një histori padrejtësie historike në zemër të Evropës. Ai tha se këtë radhë nuk është fjala për të dalë ndonjësh për para drejtësisë, por qëllimi është për të njollosur rezistencën e popullit Kosovës dhe për të mbuluar me arrest krimet e agresorit serb. Na duhet bëjmë një hulumtim të shpejtë në kujtesë për ta sjell tani në vëmendje se është falë tyre që u trondit ndërgjegja tërsisht e fjetur e perëndimit demokratik e botës qytetëruar në raport me Kosovën. Më herët në Tiranë reaguan dhe autoritetet tjera shtetërore dhe politikanë kryesor. Presidenti i Republikës Ilir Meta tha se besonte tek pafajësia e zotrinve Thaçi dhe Veseli. Zoti Meta tha se edhe më parë janë ngritur akuza ndaj ish drejtuesve të UÇK-s, por pafajësia e tyre dhe drejtësia e luftës është konfirmuar, gjë që besonte se mund të ndodhë përsëri. Ndërsa kryetari i Partisë Demokratike të Opozitës Lulzim Basha tha se Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli do t'i dëshmojnë përsëri botës drejtsinë e kauzës së lirisë, e cila nuk mund të përdhoset. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.